Mirë, themi në studio, flasim për një tjetër temë që ka të bëjë me samitin e NATO-s, një nga samitet më të rëndësishme në fakt, që vjen në 75 vjetorin e themelimit të aleancës, teksa agenda diskutime përfshin çështje me rëndësi, përfshir të rezistencën ndaj Rusisë, por gjithashtu edhe frenimin e një Kine e cila duket gjithnjë e më destabilizuese, sidomos në rajonin aziatik, por edhe në raportet e saj me Rusinë. Për diskutuar këtë temë, unë kam në lidhje drejt për drejt me Skype diplomatin Agim Nesho. Zotë Nesho, shumë faleminderit, kënaqësi çdo herë që bisedojmë. Faleminderit që gjetë kohën. Kënaqësia ime, Gjoj. Kënaqësi edhe për ne. Unë po nis bisedën pikërisht nga rëndësia jubilare. Në radhë parë vjen në 75 vjetorin e krijimit të aleancës, ky samit i NATO-s vjen në Washington, kryeqendra politike e botës, por vjen gjithashtu edhe me të pranishëm partner të aleancës, e kanë fjalën për kryeministrin e Japonisë, për shembull, kryeministrin e Zelandës së Re, të Australisë dhe shteteve të tjera të cilat janë parë si mike të, po themi, boshtit perëndimor të botës. Çfarë pret nga takimi i tre ditëve në vijim? Pra do të filloj sot dhe përfundon pas ditën e sejntës. Në fakt, në ekspozen tuaj ju e bët një paraqitje po thuaj të plot se çfarë rëndësie ka. Është organizata më e fuqishme e sigurisë botërore, si e tillë ka 75 vjetorin dhe ky përkujtimi 75 vjetorit të krijimit është dhe zhvillohet në Washington një kohë tepër kritike për ecurinë e aleancës euroatlantike, për arsye të sulmeve të erpasershme dhe të nevojës që Rusia revizioniste, po dhe jo vetëm, si dhe Kina e tjerë, kërkojnë që të rritin zonat e tyre të influencës, sidomos në Europë. Në këtë qëllim, konflikti midis Ukrainës dhe Rusisë përbën një nga çështjet kryesore të këtij takimi, kur vendet e 32 vendet dhe këtu përfshijmë edhe Suedinë, e cila merr pjesë në një samit të NATO-s për herë të parë si antar më i ri i kësaj organizate, do të diskutojnë dhe do të mbështesin të gjitha veprimet e organizatës që në mënyrë jo vetëm momentale, po edhe në vazhdimësi, në kontratat vazhdushme, ashtu si që i bëri presidenti Biden në takimin e G7-ës që nënshkroi një kontratë mbështetje ushtarake 10-vjeçare me Ukrainën, dhe gjithë vendet e tjera të organizatës së NATO-s, shumica e tyre kanë nënshkruar bashkëpunimin e përbashkët midis dy vendeve, po dhe tjerët duhet vazhdojnë që kjo të jetë diçka e vazhdueshme. Do më thënë, mbështetja për Ukrainën del si çështja kryesore e NATO-s, për arsye sepse prekja e Ukrainës kap atë çështjen kryesore që ka ekzistenca e kësaj organizate, për arsye se vije në rrezik siguria e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe e Bashkimit Evropian. Do të jetë një samit me rëndësi të veçantë, mendohet që do të ketë tre pikë synime kryesore. Është dhe duhet ta themi kryesisht që është një iniciativë e amerikanëve, e presidentit Biden. Shumica e shtypit amerikan sot kanë deklaruar që Bideni ose do të forcoj pozitat në zgjedhjet e 5 nëndorit me këtë samit, duke treguar që është i aftë të drejtojë një nga organizatat më të fuqishme sot në botë dhe jo vetëm, për arsye se bën një parantesë në këtë samit, siç e thatë dhe ju, përveç 32 vendeve të aleancës, ftohen 38 kryetar shtetesh dhe qeveritë, duke përfshirë Bashkimin Evropian, Korenë e Jugut, Zelandën e Re, Australinë, Japoninë, duke përfshirë edhe aleatët e NATO-s të Shtetit Bashkuar të Amerikës, në atë që përbëjnë boshtin kryesor të sigurisë edhe për lindjen e largme. Prandaj është një samit tepër i rëndësishëm, kryesisht do të miret me Ukrainën, do të ketë një deklaratë më të fort nga vendet e anëtare të NATO-s për perspektivën që do të ketë Ukraina si një antar i arshëm i NATO-s. Deri tani të gjitha samitet... Do tjetë dhe Zelenski prezent, e? Po, edhe Zelenski do tjetë prezent, është nga figurat kryesore,
i cili edhe tashmë e deklaroi në takimin paraprak me kryeministrin e Polonisë që ne do të kërkojmë konkretisht se çfarë mund ndihmojë NATO-a me hapa konkret, sidomos në mbrojtjen ajrore. Kemi parasysh Joy, që jo më larg, po një ditë më përpara sulmi që vrau 31 veta nga një spital në Ukrainë që tregon që Rusia nuk dalet dhe Ukrainën e konsideron si një plaç lufte dhe nuk ndalohet përpara edhe krimeve kundër njerëzimit dhe çdo gjë. Prandaj rreziku është real. Tashmë jo vetëm amerikanët, po gjithë vendet anëtare të NATO-s kanë thënë që Rusia nuk do të dalet përpara asaj zgjerimit të zonave të saj të influencës, kërkon me domosdoshmërisht të ridiskutoj arkitekturën e sigurisë europiane, kërkon më shumë shtrirje, kërkon të rritet si një fuqi imperiale dhe si e tillë kërcënimi i saj është real. Nga ana tjetër, për amerikanët, ajo që ka shumë rëndësi Joy në këto momente është një deklaratë e grupit të Partisë Republikane në Kongres, e cila ka ngritur një pretendim kohët e fundit duke penguar dhënien e armëve të Ukrainës, duke thënë që nuk është proporcionale ndihma që jep Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kanë ndihmën kryesore ndaj tyre, dhe fuqive europiane, të cilët kanë një ndihmë tepër të vogël, dhe kërkon në princip që kjo ndarje e përgjegjësive dhe detyrimeve të jetë e barabartë. Në këtë kuptim, ky samit do të ketë një këndvështrim për të bërë një lobing në thonjza të pjesë të partive politike e institucioneve amerikane për nevojën që ka edhe për vetë sigurinë e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe më gjërë që të tërë të jenë unison kur vjen puna e Ukrainës. Ndërko, do të ketë një afirmim të ndimës prej 20 miliard dolarve për këtë vit. Do të jetë e rëndësishme që të ketë një dakordësi pasi marrin parasysh disa element, për shembull roli i Turqisë, i cili ka qenë disi për shembull kundër për zgjerimin e fundit që pësoi Aleanca, roli i Hungarisë, kujtojmë që kryeministri Viktor Orban ka qenë në një vizitë në Rusi dhe më pas në Kinë përpara se të vinte në Washington, ai ka vazhduar të bëjë tregti me rusët dhe ka bërë përpjekje për ta portretizuar veten si paqebërës ose si dikush që lufton për paqen. Dhe nga ana tjetër, mediat i kanë kushtuar një rëndësi edhe disbalancës së liderëve në termat e pushtetit mbi vendet e tyre. Për shembull, prezidenti francez Emmanuel Macron nuk arriti të fitonte në zgjedhjet parlamentare, prezidenti Biden është shumë i disavantazhuar në sondazhet për zgjedhjet e ardhshme prezidenciale, ku besohet se më i favorizuar është Trump, sidomos pas debatit të parë prezidencial mes të dyve, dhe një situatë, po themi, të paqartë në tërësi mbi aleancën, në dilema ekzistenciale ose të paktën reformiste. Në këtë sens, ka edhe një sfidë ky samit për ta treguar veten si një aleancë solide dhe e unifikuar? Pa diskutim, ju është